Përloj me të përditshëm dhe të sakta, subscribe kanalin Pika e Informimit. Një grua në Japoni kishte dhimbje të forta fyti. Një 25 vjeçare shkoi në spital duke anguar se kishte dhimbje fyti dhe të bajameve, pasi kishte ngrënë sashimi në një restorant. Pas ekzaminimit fizik, për fat e mirë, mjekët shumë shpejt arritën të zbulojnë një kremb 10 cm të gjatë në fytin e saj. Pacientja përjetoi për 5 ditë me radhë dhimbje të forta fyti. Krimbi ishte një lloj jo i zakonshëm, i cili zhvishej nga shtresa e jashtme. Thuhet se një kremb i tillë mund të infektojë stomakun e një personi. Me anë të mpicentave, mjekët arritën të heqnin krimbin nga fyti, ndërsa ende ishte gjallë. Ndoshta është më së normali të gjindjet krimba në gjatësi të tillë në përbarkun e peshqve, sepse peshqit ushqehen me këso krijesa. Por të gjindjet një kremb në fytin e një njeriu, me të vërtetë, është shumë e çuditshme. Megjithatë, raste të tilla janë raportuar rreth 700 herë në Japoni, Holland dhe Amerikën Jugore.